Elektrotek, me mbi 20 vite eksperiencë në treg, është një emër i njohur dhe i besueshëm për pajisje elektrike dhe shtëpiake në qytetin e Shkodrës. Me një histori të gjatë suksesi, kompania ka hapur showroomin e saj të ri, një hapësirë moderne dhe komode, që synon të ofrojë një eksperiencë të plotë për klientët. Ky hap i ri sjell një gamë më të gjerë të produkteve, duke kombinuar shërbimin profesional me cilësinë. Elektrotek është një ndër firmat më të vjetra që operon në tregun e veriut për të bardhat, për sistemet e kondicionimit, të aspirimit, pra në komerciale dhe në rezidenciale. Ne ofrojmë një shërbim të plot, pra nga shitja, nga montimi, nga mirëmajtja, nga servisi, pra çdo gjë që ka nevojë pajisja në shtëpinë tuaj. Ne operojmë edhe në zonën komerciale të tregut, pra në sisteme të mëdha aspirimi, në sisteme të mëdha ngrohje ftohje, pra me ujë, VRF, pompa nxehtësie, çdo gjë. Sot është hapja e showroomit të ri. Ju mirëpresim çdo ditë që të kapni ofertat më të fundit dhe çmimet më të mira në Shkodër. Në këto ditë festash, Elektrotek sjell oferta të veçanta me çmime nën kosto, duke mundësuar që klientët të zgjedhin nga një gamë e gjerë produktesh me standarde të larta. Në ofertë gjenden pajisje të ndryshme për shtëpinë edhe elektronike, të gjitha me cilësi të garantuar dhe shërbim korrekt. Elektrotek sot ka një hap tjetër drejt inovacionit dhe drejt përkujdesjes klientave, ku prioriteti jonë është një hapësinë më e madhe, një hapësinë e shërbimit për klientat edhe një komoditet për klientët, sidomos te pjesa e parkimit dhe përshtatshmëria për më ardhë në biznes. Në të 3 ditë që kena, si të thena, mega oferta, sepse nuk është oferta, por janë produkte që janë edhe në kosto, vetëm si e si që njerëzit marrin një cilësi që është e nevojshme për të dhe jo një kualitet që t'i lajnë balë. Prioriteti i Elektrotek në këto vite që e operon në treg është shërbimi ndaj klientit, pra jo vetëm shitja e produkteve, por edhe pas shitja, pra nëpërmjet garancisë, mirëmajtjes, shërbimit që ai ose ajo ka nevojë gjatë jetëgjatësisë një produkti. Dhe fundit, Elektrotek ka pas një rritje edhe në rrjetet sociale, në platformat ku jo vetëm në qytetin e Shkodrës, ku tashmë njihet dhe operon prej shumë e shumë vitesh, por ka njoft një rritje në shërbimet online, pra nëpërmjet faqeve të webit, rrjetet sociale, në gjitha platformat. Showroom i ri në Unazën Lindore, pranë Drejtorisë Rajonale të Shërbimit dhe Transportit, konsolidon prezencën e Elektrotek si një nga emrat më të njohur dhe më të besueshëm në Shkodër, duke ofruar një kombinim të eksperiencës së gjatë të kompanisë me inovacionin dhe standardet moderne në tregun e pajisjeve shtëpiake dhe elektronike.